He was a special man, and he only left us because he was a hero. Këto janë qastet kur Charlotte e vogël gjendet pranë tatit në momentin e përcjelljes së tij në banesën e fundit. 36 vjeçari Andre Duer humbi jetën më 19 dhjetor, teksa po luftonte me një zjarr të madh në Buxton, në jug të Sydney, ndërsa lotët rridhnin në sytë e qindra njerëzve në kish, pafajësia e vogëlushes rrëmbeu zemrat e të pranishmëve. Charlotte e vogël mori medaljen e shërbimit RFS, të cilën zjarr fiksi e kishte marr pas vdekjes.